quam Lazar Pove, qytetar fjerak, pjestar dhe themelus i grupit të këngës qytetare fjerake, se shumë shumë i njohin, por një nga sportet e mia të preferuara dhe që ka zanavillin në vitet 70 dhe pikërisht në vitin 1970 është gjuetia e peshkimit. Këtë pasionun e fillova që në shkollë të mesme në liceun e Durrësit. Dhe që atë ditë që unë jam zhytur për herë të parë dhe gjerë më sot unë nuk jam shkëputur asnjëherë se punë. Unë sot jam 70 vjeç dhe megjithatë ndjej veten në forum për të bërë këtë lloj sporti. Po morë vesh që deti mirë është i pasur në semën, mua më ka atje dimër bear, kurdo që të jetë. E gjithë ky mundim, ti mund të futesh, mund mos të zësh fare. Mund të rish 5-6 orë ujë, por ai peshk që unë gjuaj gjithmonë, o ja fal miqve, ose për të shitur asçi nuk bëhet fjalë. Dikur më përpara kur isha meri unë vija dhe 8 orë brenda në ujë, si ko. Ndërsa sot jo më tepër se 5 orë, sepse edhe mosha bën punën e saj. Lidhja për bashkët është adrenalina. Skena ka adrenalinën e publikut, i cili të duar të ketë të mbipret, kurse deti ka adrenalinën e vetë, dhe themi që spektatori këtu janë peshqit. Ma kishe o moj shtëpinë, e po mu në fundë, fjerit moj goce, o berberit.